Do të mbyll dyert për 5 vite, turistë nga gjithë bota vërshojnë drejt Parisit për të vizituar muzeun e njohur. Vizitorë nga gjithë bota janë vërshuar në qendrën Pompidou në Paris këtë fundjavë, duke shfrytëzuar mundësinë e fundit për të shijuar tempullin më të madh europian të artit modern dhe bashkëkohor, përpara se ai të mbyll dyert e tij për një rikonstruksion 5 vjeçar. Në një nga mbylljet më komplekse të këtij lloji, detyra përheqjen e koleksionit përhershëm prej 2000 trupash të muzeut do të nisë të hënën. Giacomettis dhe një mori thesaresh të tjera do të zhvendosen në vende të tjera në Paris dhe muzet gjet në Francë dhe mbar botën. Riparimi i ndërtesës gati 50 vjeçare ndërtuar në zemër të Parisit nga arkitektët Renzo Piano dhe Richard Rogers pritet kushtoj rreth 262 miliard euro dhe do të kërkojnë që e gjithë qendra, duke përfshirë bibliotekën e saj të madhe dhe njësinë e kërkimit muzikor të mbyllet nga fundi i shtatorit. Ndërtesa e famshme për fasadën e saj të stolisur me tuba dhe boshte ajrimi shumëngjyrëshe do të jepet një rinovim i plot me çdo gjë që nga teknologjia dhe aksesi deri tek eficienca e saj energjitike që do të rindërtohet.